kuadër të javës kundër homofobisë, artisti i njohur Boyken Lako ka realizuar një videoklip për lëvizjen LGBTI në Shqipëri. Ky videoklip është realizuar me pjesëmarrjen e këngëtarëve Semi Jaupaj, Marcela Çibukaj, Kamela Islamaj, si dhe mbështetës të kauzës në kuadër të mbrojtjes së bamirësisë për qafoll diversitetin, mbështet progresin. Boyken Lako është një këngëtar dhe kompozitor i njohur. Mesazhet e këngës janë për një dashuri pa kufi dhe të lirë mes njerëzve, si dhe mbështetjen nga shoqëria në raste diskriminimi. Alianca kundër diskriminimit të LGBTI, ku përfshihen lesbike, gay, biseksual, transgjinor, është një organizatë joqeveritare shqiptare që parashikon një shoqëri të lirë, të hapur dhe të barabartë për të gjithë identitetet seksuale e gjinore. Në kuadër të javës kundër homofobisë që sapo mbyll, janë zhvilluar një seri aktivitetesh me qëllim ndërgjegjësimi për të drejtat e komunitetit LGBTI në Shqipëri, si ekspozita, konferenca publike, parada e manifestime të ndryshme.